koleg deputet, qytar Republikës Kosovës, është një papërgjegjësi totale prej një udhëheci të shtetit Kosovës, prej një kryeministri, është për këtë çardhje që përmes këtij raportimi të vonuar sot mund mësojmë për gjëra përmes të cilave me dashje apo pa dashje Albin Kurti po i bën favor Aleksandar Vučićit, duke mos shpalosur informacione dhe duke i majt në raportin konfidencial. Sikur ky kryeministër ti besonte vullnetit sovranit dhe të popullit, kur nuk do të pranonte që informacionet vitale për Republikën e Kosovës të trajtura në dialog, të mbohen në konfidencë, larg syve qytetarëve, larg kuvendit, pa përfshirjen e tyre dhe pa besimin e shumicës. Një çështje e tillë e papërgjegjshme nuk do të duhet ta kishte një kryeministër teknik, e lejmon një kryeministër i cili ka shumicën e popullit të Kosovës. Pra, ky kryeministër, duke mos pasur fuqi, duke mos pasur synim strategjik për ta shtyrë përpara një dialog, një agjendë të hapur, të guximshme në favor të shtetit Kosovës, në mënyrë transparente, me miqtan ndërkombëtar, me Amerikën, me BE-n, i kanë dhënë shkas miqve ton që fillimisht të njëjtit të shprehin mosbesim ndaj tij si përfaqësuesi i popullit të Kosovës e pastaj mosbesim edhe si përfaqësues i qeverisë së Republikës së Kosovës. Kosovës nuk i duhet, nderuar deputet, që të mësoj për dialogun dhe përgjegjësitë e tyre nga informacionet që i marrin nga Serbia zyrtare, e as nga Vučići, e as nga Beogradi, sepse ne e dim që edhe ata kur janë të hapur, e kur janë të mbyllur, ata angazhohen vetëm në një agjendë, atë të dëmtimit të interesave shtetëformuese të Republikës Kosovës. Për këtë arsye, për Serbinë dhe për fasusët e saj, konfidencialiteti mund të jetë taktizim, po për Kurtin, mungesa e transparencës dhe përfshirjes së publikut, së kuvendit dhe aktorëve tjerë është arrogancë dhe është vazhdimësi e mashtrimit të tij që nga dita e parë kur ka ardhur në kuvend. Dimensionet dhe narracionet në të cilat Serbia ka interes. Serbia ka interes për status quo. Serbia nuk ka interes, që të arrijet një marrëveshje që shtyn Kosovën përpara. Serbia qëllimin e vetëm dhe gjithçka që bën e ka në shërbim të ndërtimit të një status quo me cilin edhe ju po i kontriboni. Të respektuar kolegë, kjo është pjesa e brendshme. Tek pjesa e jashtme, kryeministri Kurti, me eksperimentet, ekzibicionet e tij, ka arritur të krijojë një klimë që ndaj Kosovës të vendosen edhe masa dhe sanksione. Duhet me qenë tepër jo profesional, e që pjesa edhe pa eksperiencë, që me arritë që 22 vende anëtare të BE-s që e kanë njoftë Kosovën dhe 5 prej tyre që nuk e kanë njoftë, me pas konsenzus të plot, me godit Kosovën raport me Serbinë me masa dhe sankcione. A e kuptoni çfarë çështje dhe çfarë angazhimi jo profesional dhe jo shtetërore keni? Është befasi me elementet skandalit që një kryeministër me taktizimet, me trikat e ti, me arrit që alumën në të botës, që të bashkuat Amerikës, me i shty, me i iritu, me na përjashtu prej Defender Europe.
e lemë mos të foli për ofendimin që ja ka bërë sekretarit Blinken. Deputet nderuar, ajo çfar nuk duhet të kaloj në heshtje sot, është se ky kryeministër e ka shkelur të gjithë filozofinë e vet politike prej ditës së parë e deri sot për të arritur qëllimin e vet. Pra ky kryeministër i cili folke për Zajednicën, Zajednica nuk kalon, Zajednica nuk kalon, Zajednica nuk kalon, kërk ul harrik të kryeministit. Pra lëshoj bajrakun. Është ky e kryeministit. Po flas për njeriu që shfaqi mosbesim ndaj secilit kamp politik. Po flas për narracionet të cilin formacioni i tij e paraqiste me integritet, profesionalizëm e dinitet. Pra po flas për kryeministrin i cilin nuk ka premtim, të cilin nuk e ka kthyer në këtë proces. Dhe çfar kemi tani si rezultat? Kemi një rezultat ku kryeministri i Kosovës thot nuk ka draft. Unë e pyes kryeministrin e Kosovës publikisht. Unë e kam një draft që është publiku në paparaci. Është një draft tjetër në nacionale. Është një draft tjetër në gazeta si. A mundet ky zotni me na kallëzu cili është ky draft? A mundet me na tregu për çka po flasim dhe ne mos më informu prej medjave. Qytetarët e Republikës Kosovës, Alianca për Armeninë e Kosovës, duke ditur dhe duke po ndjeshmërinë në cilën gjendet, jo vetëm Kosova, mirë po edhe Ballkani Perëndimor, po edhe bota, ka ditë që në momentet caktume të japë mbështetje për atë që ka mendu që është e drejtë. Ne ke mendu që një vjet e gjysmë, atëherë kur ju, keni taktizu, kemë thonë hinë në marveshje dhe i kemë thonë mbështetje. Sot, i themi kryeministit Kurti që në munges të vizionit, provon që duke u thiru në zhvillimet rrëf dialogut, të gjej për krajen e bashkimit të Evropian dhe Shëbave, për të ndëshkuar gjojës e Rusinë. Është pikrisht agenda e kundërt ajo në cilën po provon të gjej hapsir komuniteti perëndimor, po ta parafroj Serbinë. A e kuptoni që gjithë shosja e ti, prej ditës të parë, deri në fund, me dialogun ka qenë eksperimentale. Llogaria dhe përgjësia bjen të ti në mënyrë që vendin tonë në këto rrethona jetë leta të ashtynë për para në dy tema që në synime të Alianca për Armeninë e Kosovës. E para, ka të bëjë me antarësimin në NATO. E dyta, që me eksperimentimet e tua që i ke bo edhe në veri, të kesh kujdes, mos të rrezikosh sovranitetin dhe rregullin kushtetues të Kosovës. Ju faleminderit. Mirë, lëviza vetëvendosje prej grupeve parlamentare.